Shtëpia e Barr ndoqi edhe këtë vit traditën e Halloweenit, ku presidenti Barack Obama dhe zonja e parë Michelle pritën një grup fëmijësh. Çifti presidencial gostiti fëmijët me ëmbëlsira, fruta të thata dhe biskota të pjekura, ndërsa shtëpia e Bardh ishte veshur me zbukurime të festës, ku nuk mungonin kungujt. Fëmijët ishin veshur me kostume të llojeve të ndryshme. Presidenti Obama bëri shaka duke i thënë bashkëshortes: "Shikoa të djalin atje pa kokë, qenka i tmerrshëm." Më pas me çiftin u bashkua edhe nëna e Michelle, Marianne Robinson. Të tre uruan një Halloween të gëzuar miqve të tyre të vegjël, të cilët i përgëzuan për përzgjedhjen e veshjeve. Aktor nga teatrot e Washingtonit ishin veshur si fantazma, personazhet e Winnie the Pooh, Stormtrooper, Charlie Chaplin si dhe kishin mbërritur renkas për të përshëndetur fëmijët. Ata kishin ardhur nga 17 shkolla fillore nga Washingtoni, Virginia dhe Maryland. Djemve dhe vajzave të klubit të Amerikës ju bashkuan edhe fëmijë të familjeve të ushtarakve. Në shtëpinë e Bardh u zhvillua edhe një fest Halloweeni me fëmijë të familjeve të ushtarakve amerikanë.